Është ku ata ne që jemi në bisedë me mjekun në studio si çdo të mërkurë tjetër. Sot do të flasim për një temë e cila është shumë aktuale dhe në vazhdimsi marrim pyetje rreth kësaj teme. Është fjala për shëndetin riprodhues. Në fakt, sot e kemi të ftuar doktor Ekrem Murat Bilgin, i cili është obstetër ginekolog dhe na vjen nga spitali Baçëgji, me cilin do të flasim pra për problemet që kanë çiftet deri tek procesi i mbetjes së shtatzën apo e sjelljes së një fryti në jetë. Ky emision është i drejt për drejt, si çdo herë, andaj edhe ju shikues mund të bëni pyetjet e tuaja në numrat tanë të telefonave 244408 dhe 244409. Doktor, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhët në emisionin tonë. Jam hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Pra unë e thash që problem i përbashkët i shumë çifteve është se nuk ngelen shtatzën. Janë sigurisht procedura, probleme të cilat nuk dihen. Mirë po, sa abonohen çiftet në fakt? Kur duhet të jetë kontakti i tyre i parë me mjekun profesionist, konkretisht me ginekologun të rast? Öncelikle beni burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Faleminderit, jam mirë në usë, jam në programinë joj, jam i lumtur që në televizionistin ishtë jemi. Bu güzel bir soru. Kjo është një pyetje shumë e rëndë. Dhe është shumë e rëndësi, sepse bütün iş planlamakla başlıyor. Të gjithë punë fillon me planifikimin e mirë fillt. Çok genel olarak bilgi verecek olursak, bir çift, bir yıl boyunca, bir arada olduktan sonra, një çifte kur gjatë një vitit nuk mund të jetë shtazane femër, atëre duhet të hulumtohet çka është puna. Tek başına bir yıl yeterli değil. Kupto se një vit nuk mjafton. Daha doğrusu haftada ortalama iki kere birlikte oldukları bir nevojit e çiftet së paktu dy herë të kenë marrëdhënie gjatë një jave dhe nëse për një vit nuk kanë ende nuk me shtazane, atëherë duhet të shkojnë në një qendër serioze për të kyçur çka është problem. Po, zakonisht thuhet se 1/3 e problemit ekziston tek gjinia femërore. Dhe ato thuhet kohëve fundit, sepse më parë është menduar që femrat bartë të fajin kryesor. 1/3 e problemit në këto raste, do të thotë kur provohet një vetetutje, problemi ekziston tek mashkulli, por 1/3 është problemi i përbashkët. Në fakt, cilat janë këto probleme që i parandalojnë çiftet për të realizuar pra ëndrrën e tyre apo për të sjellë në jetë një fëmijë? Evet, şimdi güzel bir aslında bölümleme yaptınız. Kabaca 1/3 oranında erkek tarafı, 1/3 oranında kadın tarafı, 1/3 oranında her iki tarafın birlikte problemleri olduğunu, 1/3'e göre, kitaba göre biliyoruz. Bunu biraz açacak olursak, erkek tarafındaki sıkıntı spermle ilgili olabilir. Kadın tarafındaki sıkıntılar çok genel olarak në përgjithësi falop tüpleri kanalet kanë probleme se mund të jenë të mbyllura ose se probleme me rezervile alakalı olabilir. Me problemet në tek vezorët, rezervat e vezorëve. Pra numri vëzave si dhe kualiteti i vëzave që duhet të po kur identifikohen problemet është ndoshta shumë e lehtë që të bëhet edhe trajtimi. Mirë po kur problemi nuk është i identifikuar, besoj që kjo është një sfidë më e madhe për ju si profesionist. Ndoshta për pyetjet do të na ndihmoj këtu edhe me dhënien e pyetjes tek doktori, ju lutem. Çok önemli bir soru tabii ki. Problemi varsayalım ki problemin kadına mı, erkeğe mi veya her ikisine birden ait olduğunu anlatır. Burada şunu da belirtmemiz lazım. Bazen hiçbir problem bulunmayabilir. Aslında genel taramada, araştırmada, çiftlerin kabaca %10'unda, %15'inde çiftlerin bulunamadığını biliyoruz. Biz buna açıklanamayan kısırlık deriz. Adını koyduk.
problemin artık ne olduğunu kabaca biliyoruz. Problemin pra e përcaktojmë apo ende nuk e mendim. Bir klinik arayışına girdi. Çifti duhet të hulumtoj edhe të vizitoj një klinik të mirë fill. Dhe po duhet të kërkoj të dhëna themelore, duhet të merë konsulta nga një mjek, duhet të mësoj numërën e rezervës, duhet të din numërën e spermive, si edhe tubacionit e gjendën e tyre mos janë të mbyllur apo jo. Këtë pra mund të marrën një uri duke biseduar me mjek profesional, do të këtyre të qendra qysh vepron dhe çka bën në këto situata, duhet të lumte dhe të di. Standart bir takım tedaviler mi? Pra yon disa standarde apo përdoret teknologjia e lartë giderek. Çiftet pra duhet kanë një uri me këta duke vizituar në qendrat për infiltrim. Bu konuda kendileri ve bir ne kadar tem nur kan ne merkezde hekimle mardhanje të mira dhe një konsult me mjek atëherë duhet të vazhdojnë rrugën për të realizuar këtë. Po. Natyrisht është shumë e rëndësishme për zgjedhja e qendrës, e personelit, e mjekut, e aparaturës, e teknologjisë, duke ditë që ajo po avancohet ditë a ditës. Në fakt, çfarë është më e rëndësishmja që të zgjedh një pacient? Ku duhet të orientohet pasi që ti di problemet të cilat i ka një qef pra sa i përket problemet me frytnimin, faktikisht? Evet. Tabii şimdi merkezin po, seçimini de yapıyoruz. Hoş me ransi që zgjedhja e qendrës şeylerin nasıl olduğunu, nasıl ilerleyeceğini, kanë një uri se cilat shërime apo ekzaminime duhet të bëjnë, sepse doktori duhet të shkojë në një hulumtim për çdo person veç e veç, sepse çdo problem ka zgjidhjet e veçanta, po mund nuk mund të thonë se është një shërim standard. Përdorimi i teknologjisë ndonjëherë edhe përdorimi i tepër teknologjisë me një problem me të vogël mund të zgjidhet edhe me teknologji shumë gjatë të paravancuar, por fillimisht është me rëndësi mashkullve dhe femra duhet të hulumtojnë sperm parametreleri, parametrat e spermit mashkullve, të shohin se a janë të mirë apo kanë ndonjë problem mangësi dhe duhet përdorur kjo mund. Mandej me një barna, apo me lënjen e sigarës, spirtit e duhanit, ndoshta mund të përmirësohet në situatë e numrit e spermit tek mashkull. Ndërsa tek femrat, pa tjetër se, duhet të këqyrit një ndoshta tubacionit të të mbyllur dhe ato mund të qilin shumë letë dhe intervenin me të vogla dhe ndoshta në infletim yine yumurtalıklardaki yumurta sayısı por, ve kalitesiyle pastaj duhet të shkojnë dhe në hulumtimin e në numrin e vëzve ne duhet të punohet në këtë drejtim. Po, numri vezëve ta që mirë është shumë e rëndësishme pra në qëfar faze, në qëfar moshe është posaçërisht femra, por në anën tjetër është rëndësishme shumë edhe ajo se si punohet në këtë drejtim, si bëhet tërheqja e tyre, mund të ekzistojnë edhe gabimet profesionale të cilat mund të bëhen ndonjëherë edhe nga ana e vetë personelit shëndetësor, por shumë e rëndësishme edhe metodat me cilat punohet në një spital. Çfarë ofron në fakt qendra në cilën ju punoni apo spitali Bashkëgjin këtë fushë? Bu konuda aslında bakacak olursanız genellikle her merkezde benzer yaklaşımlar sunulmaktadır. Bizim çalıştığımız hastanede de son bir tarafta uygun bir şekilde yapılması gerekenleri yapmaya çalışıyoruz. Duke tentuar të bëjmë ato çka është nevojshëm. Zakonisht në numri i vezëve mbarë të dhe për moshës e femrës, sepse njerëse moshu në një mosh dhe kualiteti i vezëve dopson.
Yaş ilerledikçe yumurta ve sayısı ritmen ve yumurta moşes, kalitesi düşüyor. Numri ve maalesef veze, kvaliteti veze bien pra. Doğa böyle işliyor. Sepse kjo yumurtanın kalitesini ve sayısını natyror geriye döndürmek. Numri, yani ritmen ve kvaliteti te vezve ve numri ne tüne tuaise nuk oşte e pa mundur. Por yon protokollet e shrimeve yumurta büyütme sürecinde vezet apo ndikon dhe përzjedhen në vezet më të kvalitete, më optimale, dhe ato, kjo është metodë që përdoret në... Sürekli kendimizi geliştirmemiz lazım, sürekli okumamız lazım, teknolojiyi bilgimizde harmanlamamız ve teknolojinin ve gjithmonë një pacient duhet të dim çka jepim çdo pacienti veç e veç. Po pra, se cili rast është në vete dhe trajtimi i se cilit pacient bët në mënyrën e individuale apo me një protokoll të veçantë. Në fakt, mosha është shumë e rëndësishme e femrës. Mirë po, tani ekziston një mundësi shumë e mirë që të bët rezervat të vezëve kur ekziston në një pas, në një mosh të mirë një grua. A vepron në atë mënyrë që bëni tërheqen dhe ruajtjen apo ngrirjen e tyre faktikisht, për një kohë, në qovë se veç një trajtim mund të mos jetë i sukseshëm për të vazhduar me trajtimet e tjera. A është një lehtësim, në fakt, kjo për punën e juaj dhe për suksesin e arritur, kuptohet? Teşekkür ederim. Çok önemli bir konu bu. Çünkü artık şumë e rëndësishme sepse tani jetojmë në një kohë. Maalesef ki, maalesef diyeceğim. Për fat të keq. Çünkü kadınlar artık femrat, çocuk sahibi olma yaşını giderek ilerleyen yıllara bırakıyorlar. Femrat e lën për të 70 zane në moshën më të madhore, më të vonuar. Sepse nënat gjyshe tonë në vitet 20 apo më herët kanë me 70 zane. Por dhe no, vazet e sotme nuk janë në këtë situatë. Kjo ka një problem, sepse pas 35 viteve, apo 40-45, një femën në mafështirë mund të jetë shtazane, por duhet të cekim edhe disa faktor, një femër nga në të dhëntisë natyrët 30 vite janë në kushtet optimale në femrën për të metrë 7 zane, nëse nuk ka ndonjë problem, nëse nuk përdor duhan, apo nuk merë, nuk hinë në fazën hershme të menopozës. Në deri vitet e 35, mbetja 7 zane ka dal, pak sot, edhe pas 35 viteve viza bje tërsisht. Ky do thotë se pas viteve 40-ta, femrat nuk do të propozoj që dikush të jetë 7 zane, edhe në literaturë shkencore kena këto, edhe në mënyrë normale, në vitet 40-45, është shumë rallë që ndikush të jetë 7 zane në vitet 40-45. Po femrat 30-35 vite, femrat du të dinë se duhet të dam këtë pjesë, këto në dy pjesë. Unë e sugjeroj që edhe pacientit mije që enda nuk e martuar, i sugjeroj që të vëne planin e programimin e tyre, mos të vanon këto gjëra, sepse dini se numri e vezave dhe kualiteti e tyre me kohë, ndoshta për 5 vite mund të bije, nëse të kaloni 35 vite ma shumë, do të jetë shumë ma vështirë. Ju në 38 apo 43 vite mos shqyqoni, ata, sepse ata kanë metabolizim, ndoshta ma ndryshim ju, ndoshta keni një organizm tjetër, ata kanë, ju keni një genetik tjetër, ata kanë pas një genetik tjetër. Për këtë, bëni një plan dhe një program, dhe pra shkoni në atë mënyrë që të ruhun vezet e femrave, pa marë parësysh, a është ajo beqare, ende pa u martuar,
Apo, situata kur një të rritë janë martuar dhe vendosin që ma vonë të jetin shtatë zane, mund edhe ata mund shkojnë në rrugun e shfrytëzimit të rrugës teknologjike të përruajtjen e vezeve dhe është shumë në rastin në këtë situatë të zilët një qender, sepse çdo qender nuk mund tjetë shumë profesional për ruajtjen e vezeve për të shfrytëzuar më vonë. Ky duhet të ulëndohet, të shifë se kush ka aftësinë dhe veçoritë për teknologjinë për ruajtjen dhe mandje dhe të shkohet në rrugën e ruajtjes së vezeve për të shfrytëzuar më vonë. Po, do të thotë, femrat e cilat kanë numër më të vogël të vezeve, kjo mund tjetë edhe njërë gjenetike, por edhe përshka këtë moshë, ato të cilat i spjegua deri më tani. Qëfar duhet të bërë dhe si, qëfar protokolli duhet të zgjedhë në fakt në mënyrë që t'i ruajnë ato vezë dhe t'i përdorin momentet kër ato duan që t'bëhen nën apo e zëmë? Yine tekrar başa göre denecek olursak plan programı. Nëse këthejmë plan, është me rëndësi planifikim dhe programimi. Pra, pa marë presisht se qëfar moshë është një qift, nëse dëshiron që të ketë fëmijë, nëse ka një andër të ketat, duhet pa tjetër të konsultoj me një ekspert, me një ginekolog, lidhër për kështë qashtje. Me këto, për 5 vitet apo 10 vitet ashtë në duhet të bëj planifikimin. Ta supozojmë se numëri zërë së vezve dhe kualiteti e tyre është i ullë, por endë janë vezet, atërë nëse kemë vez, ka shansë. Nëse kemë vezet, mjë aftëshim, kemë në gjithë më në shansën për të qëtë shtazane. Pra, edhe spirë në shumë e rëndësishme, por zakonisht në rritja apo zvoglimi i spermave është ma e rëndësishme, apo ashtu ndonjë e mirë. Kupto se edhe spermave të për i rëndësishme mirë, po me vez apo 20 sperma mund të bojmë zjedhen për të pasë 10 apo 20 spermat të shëndosha për fertilimin. Por, numëri vezve, nëse zvoglot e tyre, atërë nuk ka këthim mrapa. Por ato, o shumë rëndësi, pra, ruajtin e vezve për shvizim racional. Pra, armë në matë vëndot që ruajtin e tyre, apo deponimit tyme, nëse kem do njerë mundësi që 8 apo 10 vezve të ruajnë, atërë nga një mund të bënë, po mund të grumbullojmë 5-6 veza në mënyrë dhe ato të ruajnë dhe të transferën matë mirë në pëtyre për embrionën dhe kjo është arma jonë ma e sotisikuar në këtë drejtim. Kjo është hapi i partë, tash përmendoj, jo hapi i partë, sepse nga fillim janë shumë hapa, por kjo është procedura kryesore që bëhet. Më pasë, cilësia e embrionit, kjo është çështja më pas kryesore për ditur nëse një embrion do të vazhdoj jetën intrauterine apo brenda mitrës e nënës, apo do të vi deri te dështimi i shtatzanisë. Kjo është një pyetje teknike, nuk duhet të jemi në detale teknike, por në situata kur marrim vezet jashtë dhe e mbledhim, e marrim edhe spermën e mashkullit dhe këto në kushtet laboratorike, mund të bëjmë për të bilimin e tyre në... dhe ato për cilëm mënyrën embrionit, se doktori embrionin, doktor është në gjithmonë në mbinqyrën e doktorit dhe në rritjen e tyre, vazhdimin e tyre, pra proceset jetësora, po jo, mund të vrërë. Jonë embrionet të kualitetit natë ju doket, dhe nëse kemë pite shumë të arta, po, jam njëse embrione që janë shumë të vështira për më zhjërim, vështirë arin dherë në ditin e 5 dhe jemi kemë pritet ma mirë, po du të dim se se cili embrion pak apo qukë ka shansë për të jetë shtazane. Kuptohet si me të gjithë e smundjeton, para faqisht
iyi kalitede embriyo elde edebilmek. Dışarıdan çıkıyor, sigorum embriyonla şu kalite yaşam ve tek iken bazı hastalarımızda buna porno disa patientler nuk munti realizoim tu per situata nrishme pra yeniden denemek prap mund të bëhet tentimi, mund të bëjmë kërkojmë përmirësimin e protokollit që përdoret në këto për të zgjedhur embrionin më të mirë. İşte kişiselleştirilmiş tedavi zaten bu noktada önemli. Kjo është pra ajo që sicili person ka çok iyi tanımak lazım. Hastayla çok iyi bunları konuşuyor olmak. Bisedme, mundin zeki, ai pacienti patjetër duhet të jetë mirë, sepse ata kanë një pritje shumë të madhe, ata bëjnë shpenzime të mëdha, kanë shpresa të shumta në këtë dhe kuptohet se edhe në situata dështimi është vështirë. Por për të arritur një sukses të mirë, tadına doyum olmaz. Tabii ki bu çok güzel bir. Kjo është shumë e rëndësishme në përfundim final. Patjetër që po. Mirë, po e bëjmë vetëm një pushim të shkurtër, kemi pak marketing për të kthyer sërish dhe për ta vazhduar bisedën. U kthyem për ta vazhduar sërish bisedën me doktor Ekrem Murat Bilgin, që është obstetër ginekolog, na vjen nga Spitali Baçeçi, ndërsa ne po flasim për shëndetin riprodhues të një çifti faktikisht në këtë rast, apo metodat e përzgjedhura deri te ato më të avancuara për mbetjen shtatzën apo për sjelljen e një fryti në jetë. Unë thash në fillim të emisionit se është i drejtë për drejtë dhe ju shikues mund të bëni pyetje. Ne prej tani po i hapim edhe telefonatat, pra 244-408 dhe 244-409 janë të hapur për ju të cilët keni për të bërë pyetje për mjekun që e kemi të ftuar në studio. Nëse e kemi më një herë telefonuesin e parë, e kemi, do ta inkuadrojmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Nëse ka mundësi me zë më të lartë, zonjë, të lutem. Po. Cila është pyetja juaj? Apo na dëgjon? Alo, alo. Duket se u shkëput linja, po më duket. Po provojmë linjën tjetër atëherë. Po i dëgjoj veç zilin e telefonit, kështu që besoj që shumë shpejt do të kemi mundësi që ta kemi edhe telefonuesin për të bërë pyetje rreth temës. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndesim. Përshëndetje. A keni ndonjë pyetje për mjekun, të lutem? Po, deshta ta pyes mjekun. Unë kam qenë e martuar 90 vjet. Kum po uzu, tash të jam rritje me vos fmi, por deshta ta pyes mjekun se a kona i problema, çfarë mosha do të me marë? Besoj që mosha do të ishte e që do t'i intereson të doktorit. Çfarë mosha janë i t'lute? Unë jam 36, 34 vjet. Po, diçka tjetër që është e rëndësishme, a keni për t'i spjegu doktorit? Jo, vetëm këto deshta ta t'informojnë. Po. Ta ditë. Se ku në qëllimi, shkohu. Faleminderit, urojmë që të keni shëndet të mirë. Evet, teşekkür ederim. Şu anladığım kadarıyla 24 yaşında kuptova, aslında 34 erken vjet, bir evlilik. 34'e kadar 10 yıllık bir gebelik denemesi var. Keni tentuar që te keni fëmi, ta supozoj ke parë nuk keni me të shtazane në këtë situatë. 10 senelik süre oldukça uzun. Dhe vite është shumë e gjatë. Yaş halen bir doktor olarak benim algıma göre si doktor halen avantajlı yaşlar. Keni yeni ne pızat të mirë, nuk është 42-43, pra 34 vite mund të bën disa testet e elementare, femelore. Bunları tekrarlayacak olursam, daha önce de söylediğim gibi, maharetten patafon patjetër, sperm durumunun duhet të kyrën situatën e numrit e spermën të bashkëshortit. Nëse keni, nëse e përdorni si sigare, por posta që rëshme në bashkërt, jo frishtë në sjetën e kësha së gjithërru që të më ndërpret. Ajo shumë jetë për të thënë, por lënje në cigare së shumë shtje për mashkuj, por kjo shumë në rëndësi për këtë. Zonjës mund të thënë se është një film HSG, du të hullumtot se ajo intubacionet e hapërat vezore, apo jo,
Ve mai ransishme, yumurta sayısı ve numri e vezve ve kualiteti e vezve. Për të marrë fat, për këtë patjetër duhet të shkoni te ndonjë ginekolog. Ve duhet të thoni se vetë vite ju keni tentuar që të keni shtazane për të marrë muayene ile tek tek kutu sonunda yumurtaların sayılması ve yine fundet, numrimi vezve por edhe me analizën AMH analizën me flumtimin e gjakut nuk mund të keni një uri për numërën e vezve dhe kualitetin e tyre. Për shikuesin e juaj, ben biraz un kisha me thonë se mosha 34 vite 10 vite normal në sekret normal nëse supozojmë tjetër nuk është një 3-5 yıl daha fazla bu işleri geciktirmemesini kisha sugjeru që të mos banon më shumë se 3-5 vite le të shkon një qendër profesionale me një ekip të profesionale të mirë gerek të bënë hulumtimet dhe vetëm të qyrë mundësit e metodave të mbesës 7 zane. Ok, 2-13 minuta e kemi dirë në fund të emisioni. Doktor, të mundohemi që ti marim edhe telefonuesit të jenë përgjigjet do shta pak më të shkurtra, në mënyrë që të marim pak më shumë dhe t'i dhëmë edhe përgjigjet tjera që janë të rëndësishme për përfundimin e kësaj teme. Alo, i themi telefonuesit tjetër. Apo në të gjohëm? Po, shumë mirë. Përshëndetje për ju. Në që thashtë? Desha të jaboj doktorit një pyltje. Kam një vajzë 4 vjetë. Kur kom veç ta zonë vajzën, kam veç që në mujën e parë që kom planifiku. Po të gjojnë pak dobet. Edhe njere, keni vajzën 4 vjetë që edhe? Po, të është po planifikoj një 7 zani tjetër, po të nëtoj që 2 vjetë për 7 zani, mirë po asgjë. Mosha ju e besoj se do t'i interesoj doktorit? 33 vjetë. Edhe disa ti tregoj doktori që po trajtohë me detrak për tiroide Hashimoto. A pengon tiroide Hashimoto në shtazani apo jo? Faleminderit shumë. Faleminderit gjithashtu nga ana juaj. Besoj që shumë e kjo artisht e pyetja. Evet, aslında yaşı yine avantajlı bir yaş. Yeni ne moş, çinuk hoş ende von. Bir önceki hastama önerdiğim şeyleri öneririm. Dütü sucur en yakın sensi pasiyentit mahare. Bu mahare kini pasmam iyi mas bu ne tiroid bozukluğu, panik. Otoimmün hastalıktır. Hoş ne smunde tiroides. Por ne pyrula aktive. Dhe vështirëson me shtatë zane, ne duhet edhe endokrinolog të intereson të ullumtimin mirë fillt të nguatrit. Po vetëm, jo vetëm, duhet të vazhdojnë edhe endokrinolog që bënë shërimin e hematologët dhe të konsultohet mirë fillt me ato dhe të merë pretina informata. Po, me mjekun endokrinolog, pra. Mirë kemi telefonuesin tjetër sërën, shalo? Po përpiqemi që të marrim një tjetër telefonues. Mirëmëngjesi. Nëse po na dëgjon. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, shumë dobët po dëgjojmë. Unë jam 21 vjeçore. 21. Po. Po. Dhe jam pushta zonë një herë, kam obëtu. Po. E ta se kam bojë një vimin e restorat dyjove, më ka thosë që një të rekin një pëllvur të tërë. E tash, a më në mi shtatë zonën, apo rekomendojt apo rasjen? Mirë, do të marrësh edhe përgjigje në besoj? Po, pa tjetër. Shok besit bir soru, ashtë shok besit bir jenët. Metoda shumë e tjetër. Bu qëftimis tekrar gebelik erkek. Jo, sigurisht se do të keni prap shtazeni. Bir nokta. Ashtë në rëndësi që... Bir kere daha, özellikle 2 ve 3 kez nëse 2-3 herë bon pra abortime, duhet të bëhet një hulumtime, nëse planifikohet edhe 2-3 herë abortime. Pa tjetër duhet të hulumtohet, mirë. Pa. Edhe një telefonues tjetër për e marim tani, përshëndetje. Mëngjes. Mirë mëngjesi. Ju përshëndet, dhe isha me bu një pytje doktorit. I kam të pojza. E tash, dhënë, për të shirea, për një kushtë një të mi, o për të bënë që
Dush me bu një kontrol, a mu, a është e të fërë dishka. Të femna, apo të mashtë, si vëllë me bu veç vojza. A imi t'jorë? Po presë, nëse doktori e ka të qartë për përgjigje, nëse të ka dëgju drejtë. Aslında bakacak olursanız herhangi bir klinikte daha çok klinik mund të bëni këtë teste teknike në çdo ginekolog apo urolog dhe ata mund të japin një rritje të duhur në këtë drejtim dhe mund të përcaktojnë çka ndikon në pengimin, por së pari duhet të vizitohet një ginekolog. Nuk e di ndoshta unë se dëgjova mirë, mua më duk që ishte edhe çështja e gjinisë, nëse se gaboj pyetja ishte për gjininë, në qoftë se lindet vetëm vajza, ku është problemi, është tek gruaja apo tek burri? Sërish po e them nëse e kam dëgju mirë. Dhe po ashtu, më duk një pyetje shumë e rëndësishme, që ta bëj dhe ju të përgjigjeni, se kush është përgjegjës, mashkulli apo femra përgjegjës për përcaktimin e gjinisë frytit? yanlış anlamadıysam soru şu. Nëse në kom gabuar mirë, çoktere hep aynı cinsiyet oluyor. Po nëse kom gabuar, kadında mı bir kabahat? Tek çyrim kosh problem a është mashkull apo të jam nëse bën vetëm femra të pëtim. Kur kush nuk është fajtor për të, kjo është rregulla e natyrës. Dhe nuk ka ndonjë sqarim shkencor në këtë drejtim. Nëse bëhen fëmijë vetëm femër, qim, vajzë, ata po djem. Dhe kur kush nuk ka faj, as mashkull, as po femra. Fajtorin absolutisht, sepse të dytë janë njerëz, vajzë, mashkull është shumë e natyrshme që nuk ka ndonjë të keqe. Mirë po, nuk është përcaktues ndonjëra gjini, mashkulli apo femra, për frytin e ardhshëm? Do të nuk mbaret nga ndonjëri prind? Sepse në bazë të asaj që unë s'pako jo kam dëgju më herët, thuhet se mashkulli është përcaktues i gjinisë së frytit të ardhshëm. Şimdi temel bazı fizyolojik şeyleri o zaman altına çizeyim. Duhet disa temel elementari fizyolojik për të qenë kromozom X apo një Y. Por femrat kanë një X, e dy X e janë... Eğer ki nëse kanë probleme, nuk kanë probleme me kromozome, në shtazani je kromozome, janë embrione, nëse nuk kanë do një probleme për rrëtën, kjo x apo re, është një sen që mund të ndodhë, pra, është ligjë natyrorë. Po. Mirë, të mos ndrojmë tashkajën e bisedës, edhe ashtu jemi krejt në fond të telefonuës e kemi të pamundur që të marim sot më tepër, sepse do të flasim pak edhe për metodën asistuar të ngeljes shtatzën. Do të folëm për cilësinë e embrioneve, dhe ndonjëherë mund të ndodhë që dhe pas një cilësie ndoshta të mirë të embrioneve, të dështoj deri të mos vipra deri të shtatzënia. Saherë mund të provohet tutje, qëfar cilët janë hapat e tjerë kur nuk arrije dheri tek një shtatzani edhe pas këtyre metodave të cilat janë bërë? Dushyk ilerle ilgili anlıyorum ben bu soruyu. Është pyetje për në metodot naturale mund të ndohë që fetusi nuk mund të... Edhe në metodat artificialet e infiltrimit mund të ketë ndonjë probleme, mund të jenë probleme tek vez apo ndonjë faktor tjetër që mund të ndikon që... Çok ciddi bir fark da nuk ka ndonjë dallim shumë tjepa në metodave naturale dhe artificiale. Düşükle gerçekleşen gebelikler
özellikle 2'den fazla mushroom se dy raste kemi me aborta ky pama para si ishte është me mënyrë natyrale apo artificiale du të lumton özellikle diyor po saçërisht 2'den fazla po saçërisht nëse dy apo më shumë raste do të kemi një abortim tim pas abortimit të parë nuk ka nevojë për ndonjë abort për genellikle telaşe shumë ta. Çok basit ifade edecek olursak, nëse çartojmë shumë shkurt, abortimet ya embriyo sebebiyle gerçekleşir. Mund të jenë edhe lindin nga embrioni nëse nuk është në skarshin e të ndur, po saqërisht në problemet me kromozome, në vjetrimin apo moshimin e vezve, apo anneye ait sebeplerle gerçekleşir. Mund të ndodhe edhe nga faktorët që mbrojnë nga nëna. Anatomik problemlerden nëse dolayı kam doni problemet anatomike femra veya apo kadının nëse edhe metabolizmi i femrës nëse mund të ndikon mund të jetë me problemet vaskulare mund të jenë doni problemet apo tjera shëndetësore bunların ayrıntılı araştırması ato duhet të lumton patjetër dhe të përcaktohet tekrarlayan düşük 2 veya daha fazla ne, por, düşük varsa. Son, nese 2 apo ma shumë e rebot, apo abort, atër du të ulim të otë shkaku. Analiza genetike, dhe thot ashtë ajo, ku vazhdo të utje pas 2 apo 3 abort, apo varsisht si që shë mjeku që e për cilë gjendjen, qëfar përfitojmë nga kjo analizë genetike? Burası gerçekten çok önemli. Kjo shumë e rëndësishme. Konuşmamızın en başına dönecek olursak hep kadın yaşı, kadın yaşı dedim. Tash mosha e gruas, mosha e gruas. Kromozom problemi. Numri kromozome, të beba që kanë probleme me kromozome, dhe pjesa më e madhe e tyre për fat të keq janë fëmijë që nëse një femër 25 vjeçare mund të ketë probleme me zemrën, por një femër që ka me qëta zanë me 4 vite, ka shumë a shumë shansë të ketë probleme. Shumë thjeshtë, sepse një vezë e një femës 4 vjeçare mund të ketë prish në kromozome tek vezët. Pra, hapje par, mund të sa në moshën sa më të petë, të sa janë vezë mirë të 7 zanë, eğer ki annede ya da babada nëse, belirli bir kromozom problemi varsa, kanë probleme tek nuna apo te baba arshme, edhe ato duhet të ulumton dhe ato duhet të ulumton nga analiza e gjakut të tyre. Embriyoya bu genetik dhe, hastalık kromozom problemi geçmiş mi geçmemiş mi? Duhet të ulumton se a mos të kalua te embriyoni edhe problemi kromozomit tek babada sağlıklıdır. Por në shumicën e rasteve edhe nëna edhe baba mund të jenë në qëndosh, por ata mund të burojnë dhe në përsërisin nga spermat edhe nga mboni vezet e moshuara. En basiti, kadının yaşının ileri olması. Pra, bu durumlarda da biz embriyo biyopsisi adını verdiğimiz bir yöntemle biyopsi embriyonale kromozom yapısının marim, boyum hülyon timin se kromozomet e embriyonit ayon normale apo jo e mund të realizohet nëse de shofim se ajo është shëndosh atëre mund të transferohet kalem në fazën tjetër për të arritur deri tek beba më vonë. Po. Dhe për fund, lirisht mund të themi që këto metodat e asistuara janë një zgjidhje shumë e mire shumë çifteve të cilët kanë prit me vitet e tëra që të kenë një fëmijë. Jo vetëm e çifteve të reja, por ka ndodhë fatmirësisht edhe tek çiftet që janë në moshë më të shtyrë. Çfarë do thonit për fund, cilat janë rekomandimet e juaja për trajtimin e infertilitetit përmes asistimit? Aslında daha önce parça parça yanıtını verdiğim bir mahret pirinç apiyesi kuptu olsa başlamış bir yumurtanın
iç yapısının bozulması, yumurtanın kalitesinin düşmesi süreci var ise bu süreci geriye döndürmek imkansızdır. Ancak tekrar tekrar sigurăm vezi de arim, vezi de shëndosha. Jo në ne metodat e shenë më shumë pleta dhe mund të arim që të vëjmë kualitetin arim kualitetin të vezi, por edhe femra duhet të jetë larguar nga sigarja dhe për të arritur kualitetin e kualitetit të vezve duhet të arim mos të keqësohet ende më shumë. Po, në fakt tash më kujtu një gjë tjetër, por shumë shkurt, po më intereson. Cili ka qenë rasti më specifik të cilin ju në karrierën e juaj e keni zgjidhur apo një çep që ka qenë më specifik dhe e keni bërë me fëmijë? Evet. Unutamadığım tabii mund të theksoj se është një rast që nuk mund të haroj fare, dua të ndaj me disa herë ka bërë operacione dhe ka pas kiste në tek vezort dhe ka pas shumë numër në kufizuar të vezve dhe kualiteti i vezve me endometrioz është kiste e çikolatës. Për shkak të kisteve, ke kualiteti e vezëve ka qenë shumë i dobët. Pra, duhet të përcaktojnë. Patëm një embrion të fundit që ishte shëndosh, dhe ai, pas disa transfereve, po bisedoj për një pacient që nuk ka pas sukses, unë i sugjerova një operacion. Pra, është shumë e rëndësishme besimi mes mjekut dhe pacientit, dhe është një operacion, dhe si pas mendimit tim, kjo ka kusht, sepse ka pas disa ankesa pacienti në 4-5 viteve të marrëshme, ato janë nërë të shëron, ato nuk janë mundua të vërenë ma eret. Kjo është një senë shumë i rëndësishëm. Sepse uzimi në ndonjë operacion i mjekut të presionit tim nuk është shumë e letë, se mund tjetë edhe gabim, dhe duhet të jemi shumë sigur, duhet të cektojmë cilat të rreziqet që mund të dalin lëvër me këta. Por është edhe kushtueshëm për pacientin besoj dhe pas disa operacioneve që kryti pacienti, bënëm transferin e dhe tani ma embrioni e fundi që e vendosem, çok güzel, dünyalar güzeli. Patronda i mirë, do të tajonga. Me binesh, shumë dhe shëndosh. Faleminderit shumë që ishit dhe ashtu kemi të egalu kohën e rregullt. Sukseset tutje në punën e karrierën juaj me pacientët.